Përshëndetje tonë me mirë sardat në një video. Jumë këthy me Hamzen. Ej, what's up? Që po është? Nuk është disponim, se duhet mu shumë jep një 2-3 shpulla për me bo këto disponim. Unë s'kom dosht me lujt këtë 3.0 Caesar që e ka bo. Hamza tha hadi po lujmë. Ju e dini se nervat i prishin që të sen dhe Hamza nisu. Që u bo kështu? Qa u bo kështu? Zi. A në është ta zbën që tona? Ashtë ta bën, ashtë zi. Ku do të bëshku mëre? Prit? Prit një minut, prit. Ku je? Në është ta duhet këtu mëre? Në është ta e ka prish dikush? Ha, rash posht. Edhe une. Ha dhe tona, tona ka karuga. Kënjë vëllë. Oh! Oh, tona! Ujk! U vullë, a te u vullë. Op! Ja, ja, dushkuj, dushkuj! Mirë! Da, zhi. A, bu zhi. Me të forën. Ja, pësën. Pësën, oh my god. Majtas! Ju. Ku fundu vullë. E qysh me kalu më në vlak ta? Që ku jam e? Da jo! Bunde! E që to shka jam këtu? Shka! Hajtë, që ta shakalojmë, ka dole. Kare s'kena lujt na... E thronu. O, se mora këto e! Oklat! Mi more ti. Op, Hamzanelt, Hamza shkon edhe shkon të nevoli 2. Level 2. Në prestyje. Ajde, bro. Shkon e. Rujus edhe nelt ki. Rujus edhe nelt ki? Intermission. Mission abort. O! Ademet. Ajde! Oh, se mo. Ah! Jo! A edhe me okla duhet këto në aprit. Po, dhe atë është e bon cyrat atë për mas. Për. A di shkoda këtë. A, këtë vesh shumë. Ajde, se që tash përbrojnë e të në për. Që që në bunë e, what? Që shë e ka përceve, a? Po, ka që janë në tjetër. A të binetit, që po vi. A mi 5 sekunda kohë. A një adi. 1, 2, 3, 4. A, unë gullan të fërë. Yo, listen up, here's the story about a little guy who lives in the blue world. Adi, bro, adi. Qaj, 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 qaj. A, bënë edhe në dytën, qyqë. Bënë edhe në dytën, që ta? A din kur? Kur? A din që atë leveli kote veç ki me këtë njerë dhe u kry. Që qëtë me t'i shutë, qëtë, qëtë këtën edhe shkon. O, kështë të kry. A kena morë me kallu në ahtë ta? O, yes! Qysh yes? Oh my god, Rosh! Po do me këtësio, vlog! Na my t'i pur me me! Oh! Po që t'ash pe ka përcen ma shumë! Zdi qa hina me bua! Yes! A ki këtësio në dytën me njera? Ja, me t'i
parë që po pitë kamerën. Bum. Ah! What? Bum. Yeah! Hajde se lajmë. No! Çe shkoj me kryun e me një që tretën. Hop. Prit, prit. Hop. Oh, oh, kjo është e kry. A ti sa easy është? Cool. Yes. Merci, merci, merci. Oh, okay. Double jump, boom. Që se kanë qitë qadra këtu. Ai, ka një, ka një, ka një. Oh my god. Double jump, boom. Ah, di që? Ah, shumë easy është, vesh dhe shme këtë djerë edhe kry. Lale, shumë. E qyshë, vlash atje! Prit, prit. Prit pak, prit. So easy. Double jump ish bënë. Cik, cik, më njerë këtën. Cik, edhe këtën. O, ma ndale rrugën. Double jump. Po të na do të mundohëm. Shumë easy. Ate? Jo, shumë shumë, jo të rejtë, së mundu shumë. Se po dhut, më njerë e përna? Oh, shumë. Jo, kam që t'ana që dhe këtë sen. Që shona shamza. Qasa ka të të Po ti apo thot dyjera jump, a me shku me ka përsy këtë të në mengojt si kuronash. Po, në vojdo dyjera me njerë. Cik edhe... Prit, prit, tash e provoj. Prit, tash e provoj, pas e mbjen mi ekran to. Oh! Shkoj atje. Qfar impulsi? Që atje, mere që atje impuls? Po sa copa jem këtu? Mere vese dhe gjyma qëtu mu, të të na... Qëtu gjyma, ma për mas me e? Oke, mëre tja, më se pas t'i mishen. A delta shtjetri këtu ajo? Mon, këtërën bas t'hojnë! Dhe shko me vashe ku e t'i të tjetër. Prit, më se gjyë njerë? Ajde, provo të. Se gjenet me. Ti kjo është bëjt të ti. Pak ma nalë, pak ma nalë. Prit, prit. Me impuls a kur s'kom punu. Me ki, me ki. Oh! Oh! A, ta shë di që është duhet. Veç leq, aty edhe këse. E di edhe une. Oh my god! Qëre, veç e lem, jo më basë për para. A, që? Shko më rojë ma ofër? A, për pak. Ma ofër, përse shko ma ofër më? Hajt. Shko më që duhet edhe këtë. A bon që shtu me bodi qka, prit? Pak ma. Prit, a bon që shtu me bodi qka, prit? Nuk më kapi. Bro! Yes! Oh my god! Ate, afroj. Kuku! Gjuje dhe hec mbi to. Qashtu, bro, qa! Qere? Oh! Ate? Ku, shumë nëllë, shumë nëllë. Shumë nesh. Prit, provoj unë e ty me të gjujt. Prit. Ja, s'mnysh. Rish të ti. Kur të thëm këce. Këce! Po përse s'për këceve? S'për se një. E, i shkova unë e se.
këtonë këpër me, këtonë këpër së më me. Që që? Eci tungë! Për e të për dytë, për dytë! Oh my god, pak ma nëllë! A o drejtë shtu? Oh! Ku, ku vështë jajina me kryne? Aha, duhet edhe ma pak, ma përpora duhet. Bro, bro! Pak ma mbase len, që shtu? Ec pak përpora! Ja. Edhe pfff. Edhe pfff. Oooo, së hajtë edhe shë. Ishë dimër. Bro! Ta shë dekodojën e këto. A e kom pas dherën? Dhelim për para këshur e kom pas dherën. Po, për para. Aha. Që e po i kështë me ci. Ah, për pak. Aaaaaj, kuku! Nervat më shkun. Pak, pak ma nervë këtë. Pak ma nervë këtë. Vesh du... E, gjojnë edhe këtë në në. What?! Qëta zhvi? Hello, asë ko me të në me i, me ti. Luza. Hajde me ti. A përse, a përse, e zhvim të në pak më mund këtën. Hajde. Qërë tash Michael Jordan? Qërë tash? Mi përbëm, a dhe mi përbëm, e, që o përgjë që i pozët knasë që? Pëse sa i ki? Që edhe së njëtë ka? A po, mbushmi, mbushmi. Që mërë edhe të? Që mërë edhe krejstu? A dobet? Dhe së me i pozët duke, që edhe mërë edhe krejstu. A përbëm, në me gjë ty për eshtu? Me gjë ty në ty për ema? Rruje pitere! Rruje pitere, mërmut! E, mora doj! E, ha, qka kjo kështu? What? A ne duhet? Pritash. A duhet në qatot portokalten? Po, vëshire, vëshire, mundesh me orderi qështu? Kështu kapin së zunë, e... Gane dhe e gjundë të në atinë, shkon. Po jo, nuk. Aj, mërë kuku. Yes, kuku! Ate, ate, shpejt, ate, shpejt, s'pa më në. Ah, kështë ti mërë. Skut! O, këshërë që është duhet me bo që to, ti si ka din? Ti si ka din? Mos t'i mërë mërë impulsat? O, hajnë! Që t'i ka ma? Aj, s'pomuj mu! Ja, këna me kry që t'osh, që t'osh. Më zeshte me vjede. Te shto që nash, qëto shto, që nash që... O Hamza, krejt letë do është me bo. Qare, e gjun impulsin... Aaaa, s'po muj mo. Qësh mi mashe ta impulsa që aty? Ah, yes! Oh my god! Just
E, a është kjo checkpoint ajo atje? Jo. Gjush ja. Atje na der do t'me shkuna? Po, që der, që ti. A e i sigurt? Po, atje të na atje. Haj, mërë. O, Hamza! Prit, që tu e len, Hamza, prit. Qëre, që tu e gjun, e po një hap, edhe këcen. Edhe, kuku! Qësh edhe qka? Meci! Ha, qa u bo? Je kon të më gjun checkpoint për mas, jem kon të e mor. Checkpoint në level 3-shit. O, shuj, bre. A, jem pra dure, jem pra dure. Lem edhe njerë, lem edhe njerë. Hela fundin, hela fundin. Ka me halu, lemi i puzat, lemi i puzat. Mu kon që është era e fundit. Mu kon që është era e fundit, i shkon shumë mirë. Mambas! Përbara! Shkova, shkova, shkova. Ik, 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 ik. Ash, ash, qesa, qesa. Hajt dhe një. Këtë të hap, e qënë të takë, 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 takë. Ha, ha, zdin me kalu. Unë pak parë së ere kalova dhe i nejë, së është për mujë. E ti. Dhirë ti në Discord mu. Si atë e ti, dhirë të thashtë. U kry, live match. U kry, u kry, zdu mo. Nervat jonë këto. Do mi hupu në nervat që tu të nditën, zdu vla. Zdu. Nësi u ka pëlqyë që kjo video, mos hallo më bosh edhe like, koment edhe shihim videon arshme nëse doni me luaj duo ose diçka veç tregoni aty tungjeni më të mëj.